Ju përshëndes dhe ju uroj mirëseardhjen shikues të nderuar. Jemi në ekranin e Report Televizion në hapësirën e të ftuarit në studio, ku do të flasim për zhvillimet e fundit politike. Para disa ditësh, Partia Socialiste ka propozuar një draft amendamentesh për ndryshimet në kodin e ri zgjedhor, të cilat janë bojkotuar nga ana e Partisë Demokratike dhe opozitës në tërësi, duke quajtur këtë përpjekje si një mundësi e Ramës për të kapur dhe për të marrë politikisht zgjedhjet, pra pa gardë të ndeshme dhe me blerje votash. Nga ana tjetër, sot kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në një farë mënyrë në emër të opozitës ka dalë me një paketë të re me 4 pika sipas të cilit pra do të shpëtohen dhe nuk do të kapen zgjedhjet nga krimi dhe nga politika e drejtuar nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Për të diskutuar këtë çështje dhe të tjera çështje të aktualitetit, kam kënaqësi të ndaj studion me zotin Petrit Vasili, kryetarin e grupit parlamentar Televizion Socialiste për Integrim. Zoti Vasili, faleminderit që jeni sot me ne. Mirë se u gjej. Do doja ta nisim tek paketa me 4 pika e prezantuar nga kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Pika e parë thotë që është shumë i rëndësishëm dhe duhet të bëhet vetingu në politikë, duke marrë parasysh kohën kur jemi dhe kur bëhen zgjedhjet, pra më pak se një vit i bie zgjedhjet lokale. Është e mjaftueshme kjo kohë për ta përmbyllur procesin e vetingut në politikë sipas jush? Përpara të gjithë tjerave që ndërmjet tek thelbi i ditës sotme. Thelbi i ditës sotme ishte dekriminalizimi i zgjedhjeve. Mm-hmm. Kjo ishte çështja themelore. Pa. Në ekranin tuaj thotë çlirimi i zgjedhjeve nga krimi, shitblerja e votës dhe kapja shtetërore. Pa. Pra sot kjo është dita, kjo është përgjigje e madhe që japim ne sot, si një nga katër momentet e mëdha të platformës së opozitës bashkuar, që kishte të bënte me vetingun politik, dekriminalizimin e zgjedhjeve, dekriminalizimin e ekonomisë e cila u paraqit dhe çlirimi i sistemit të drejtësisë nga kapja shtetërore. Sot ishte një temë e cila nuk është temë, është krye çështje e demokracisë, pasi pikërisht në tryezat e komisionit të përbashkët reformës në zgjedhore, ekspertët e Këshillit të Evropës kanë thënë me gojën plot që 20% e votave shqiptare janë shit bler. Që këtu gjithçka që është thënë për zgjedhjet, kushdo që ka është përpjekur të legitimojë zgjedhjet që lanë pas, qoftë ky shqiptar, qoftë edhe cat huaj, cilët ishin një turpi i mandateve tyre diplomatike, provojnë qartë që kemi një themeli demokracisë në Shqipëri është rënditur, është rrezikuar së tepërmi, kriminalizimi i zgjedhjeve është fakt dhe fakti i fundit i këtij skandalit më të fundit që ndodhi me këtë përdhunimin e kësaj vajzës nga Fushkruja, ju dëgjuat që ju dëgjuat që me që lidhet me ditën e sotme, po, që një përdhunues atje, ordiner atje, nuk mbron veten e tij për të çliruar nga faji, po e themi i zakonshëm i një çështje ordinere, kërcënon do ta shikoni në zgjedhje. Pra do të thotë kriminalizimi është kaq i qartë, kaq i shfryhet sheshit dhe është kaq evident, sa që kërkon një përgjigje të madhe. Në të kundërt sistemi ka rënë, në të kundërt nuk ka një shtet pluralist demokratik dhe praktikisht historia është shumë e thjeshtë, nuk ka më një votim, por ka një shitblerje ordinere me paratë e krimit të organizuar, se paratë janë do vinë. Burimi i parave është krimi organizuar dhe Shqipëria është akuzuar jo nga unë, jo nga opozita, po në mënyrë të veçantë nga Departamenti Amerikan i Shtetit, që është vend që është rikthyer në listën e zezë të pastrimit parave. Si pastrojë parat, para me zbesli zgjedhje, me bimitari ekonomike, me gjitha katër fushat ku opozita i ka marrë me radhë dhe po zbërthen mekanizmi kriminal të cili po kryen vendin. Dhe kjo është thelbi. E qartë. Zoti Vasili, do ta shohim më pas atë rastin e Gjisela Malokut, por për të mbetur tek ajo që ka prezantuar sot kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Njëra prej katër pikave është edhe masa për ndëshkimin pra dhe për parandalimin e shitblerjes së votës. Por ta thonë në mënyrë më të qartë, çfarë parashikon kjo pikë? Kjo pikë parashikon që një ndryshimet legjislative për kacën kodin zgjedhor dhe qëndrime jo të rrepta, po qëndrime të cilat do të ishin absolutisht më të rrepta që mund të ekzistonin, jo vetëm në kodin ton, po dhe sikur të ishin të pazakonshme për kodet të tjera europiane apo gjithkund, pasi ky fenomen është bërë fenomeni që shkatërroi zgjedhjet në Shqipëri. Dhe për turpin e kësaj qeverie, qeverisë vendi, kësaj majorance, zgjedhjet në Shqipëri janë të një standardi shumë herë më të ulët se standardet e zgjedhjeve të viteve 90-92, kur zgjedhjet e organizonte Partia e Punës së Shqipërisë. Pra këta, edhe Partia e Punës nga kanë origjinën, ka qenë më korrekt në raport me organizimin e zgjedhjeve se sa këta. Këta që duhet të realizonin standardin më të lartë zgjedhjeve, absolutisht, kjo do të ishte fiziologjia, mas 25 vjetësh nuk do të ktheheshin të flisin për zgjedhjet, që të manipulohesh në 91-92-shin, po si more, mund ta nuk kuptonim, s'kishim një tret. Po s'kishim vini me një sistem autoritar, do donte të mbante pushtetin me çdo kusht, do kishte një logjik, po që vidhen dhe leje s'ka nevojë të thotë opozita. Po kur ekspertët e Këshillit të Evropës thotë 20% e zgjedhjeve vidhen, me gojën plot në sy të kamerave, çdonim më tani. Kjo duhet të jetë
Ky s'ka këtu, këtu nuk ka çështje opozitë dhe për mua dhe edhe majorat. Ktu është problemi, këtu është një shkatërrim kombëtar i sistemit ku jetojmë. Ky sistem është ndërtuar mbi votën. Sistemi që lëm pas 90 si është ndërtuar mbi votën, ndonse formalisht mund të zgjedhë. Ishte një parti shtet me të gjitha. Ky sistem kur këti i shkatërrohet themeli i votës, ky nuk është, ky është një diktaturë më e poshtër se sa që kemi pasur para viteve 90, ku dinin fare qartë, kishte një parti eskish tjera dhe ishin këto rregulla dhe ishin ca tjera, që ishin pa drejta, ishin diktatoriale, po ishin tilla. Kështu që duhet të them që ne vendosemi si një vend absolutisht vendi më negativ në rajon, pasi nuk ka asnjë vend në rajon. Asnjë vend, nuk po them në Europë. Po nuk keni vend në rajon, nuk më riprodhoni dot një vend që ka probleme të tilla me zgjedhjet. Nuk flas Kosova është një shtet i ri fare dhe është një shembull që po të bënim zgjedhjet e Kosovës do ishim një vend shumë i qetë, do merreshim me prioritete të tjera politike. Dhe vetëm për këtë fakt duhet kuptojmë se çfarë dëmi të madh i ka sjell demokracisë në këtë vend kjo forcë politike e cila nuk jeton dot pa kapje. O do kapi shtetin, o do kapi ekonominë, o do kapi zgjedhjet, o do kapi drejtësinë. Të përballet me garë ndershme, të ideve, të rezultateve, të performancës nuk e bën dot. Do vetëm atë ta kap. Kaq. Në njërin prej pikave të propozuara kryesisht është edhe pika e tretë, reduktimi i shpenzimeve dhe i financimeve të fushatës, financim shtetëror 100%. Është kjo kosto më e madhe për qytetarët? Kjo problemi është i tillë. Modeli më ton që të kemi një financim gjithmonë të qartë të evidentuar, pra, të evidentuar të gjitha financimet e tjera. Për të shmangur pra të gjitha korrupsionet. Të dukshmet, pa dukshmet, që cilë në një pjesë në dërmus të tyre nuk ka një origjin të papastër, pa? Dhe për të qenë fare të qartë shqiptarët që sa kushton bërje zgjedhjeve, të e filluar nga ato fletë votimit e gjitha, por dhe financimin partive. Që do të thotë kjo? Do të thotë këtë gjë, që në fund fundit do të kishim qartësisht cilat jeshin kostot, dhe nuk do të ishim kostot e dukshme do ishin maja e zbergut, të pa dukshme dhe ato do ishin qindra miliona të tjera, të cilat në vend se shteti të shpenzonte për të çuar përpara ekonominë, për të bërë më të mirë jetën e qytetarëve, shpenzohen në mënyra të pista me të gjitha format për të blerë zgjedhjet e radhës. Po kjo do të thotë një kosto më e madhe për qytetarët, për derisa të financohet 100% zgjedhjet nga buxheti i shtetit. Më fal, e para punës mos u ngusni të dini përfundime sepse kur thuhet 100% nuk e dini sa janë këto kosto. Dhe sot e kësaj dite, pa, buxheti i shtetit paguan për partitë politike sipas rezultateve që ato arrin. Pra, sistemi politik i ndërtuar mbi partitë ka marrë përsipër dhe atë pagesë për cilët se partitë janë ato që marrin përgjegjësitë publike për të qeverisur vendin apo për të bërë opozitë. Mbi këtë është ndërtuar. Dhe çdo shoqëri merr përsipër ato kostot të domosdoshme minimale për funksionimin. Marrja e shpenzimeve në teori, pra një propozim që mund të jepet, nuk do të thotë që do bëhet fjalë për kosto marramendse, do të thotë për kosto minimale, minimaliste, pra të mos shpenzojmë më para të kota të tepërta në periudhat zgjedhore. Mos të valojnë miliona që shkojnë pa asnjë dobi, po dim që aq sa duhet dhe fjalën mos ta marrin miliona që harxohen për banera për posta, po fjalën ta marrin kryesit alternativat. Na mjafton, sikur që keni parë në gjithë Evropën, ku ka një postrat më të thjeshtë 10 herë më të thjeshtë në Shqipëri, ama kandidatët përplasen për alternativa, për ide, dhe dhe praktikisht shqiptarët shkojnë në punë të votimit dhe zgjedhin ofertën më të mirë. Nuk shkojnë të zgjedhin atë që i pagojmë shumë. E qartë. Votimi elektronik dhe numrimi gjithashtu është një prej pikave kryesore që gjithmonë ka mbulur. Është një pikë e cila ndihmon transparencën. Sa e mundur është të realizohet kur edhe në vende si Amerika ka patur akuza për sulme kibernetike? Nuk kam komente për këtë çështje, problemi im ka qenë vetëm kaq. Në rast se teknikisht vlerësohet e mundshme që të zgjidhet kjo gjë, do ishte një gjë e mirë. Nuk jam ekspert i kësaj çështje. Çdo element që shton transparencë, shton shpejtësinë e administrimit zgjedhor, është i mirëpritur. Elektronik apo çdo lloj forme, nuk është vetëm votimi elektronik, ka edhe forma të tjera ku elektronika përdoret, të cilat mund ndihmojnë procesin. Ju keni parë në shtetet e caktuara, fletë e votimit futet direkt dhe numërohet në çast. Pra ka një variacion shumë të madh. Nuk jam. Për rëndësi ka që ato zgjedhjet janë të mira, të ndershme dhe mbi gjithë të mos jenë të blera. Kaq. Nëse këto propozime nuk gjejnë dakordsinë e majorancës, ju do të hyni në zgjedhjet lokale? Ne nuk është diskutuar kurrë në asnjë rast që futja apo jo në zgjedhjet lokale, apo në çdo palë zgjedhjes. Kjo ka të bëjë me betejën tonë që të mos hym, pra të mos bëjmë zgjedhje standardeve mizerable. Për këtë do ketë një betejë politike, e cila do të jetë në sallën e parlamentit, do jetë në shesh, do jetë kudo që të jetë, por sigurisht edhe ju jeni qytetarë sikur edhe unë, dhe ju mund të keni një standard kaq të ulët të shoqëror që të pranoni që do shkoni në një vend ku votën tuaj nuk e dini fare që mund të kanë vjedhur të tjerë dhe tua numërojnë ndryshe për ndryshe. Ju votoni, po themi metaforikisht për mua, dhe vota do dali për Mohamed Veliu, po them që po zëm njerëz që janë këtu për mos krijuar keq kuptim. Kjo është një standard që ne të gjithë e duam. Atë vullnet që kemi shprehur duam ta numërohet si i tillë. Kështu që për këtë betejë do jetë pasim pajtim,
do të jetë shumë e egër, shumë e rrep, pasi s'mund të vazhdojmë të mbajmë një lëtyrë zgjedhore të tillë në fuqi. Kaq. Arsyesa se Partia Demokratike dhe ju e keni bojkotuar, po themi, Komisionin për Reformën Zgjedhore. Jeni njohur me amendamentin e propozuar nga Partia Socialiste pak ditë më parë? Nuk jam njohur dhe nuk duhet një fare me amendamente, pasi Komisioni i Reformës Zgjedhore është një komision i cili ka vepruar konsensualisht, si duket edhe këtë ashtu si reformën e drejtësi Partia Socialiste rilindja të themi mirë, ka vendosur të bëj kapjen e këtij sistemi, le të vazhdoj ta bëj. Nuk di që askusht edhe në jashtë tavolinës apo europian, edhe amerikan, etj. Që ja asistojnë, nuk ja kanë këshilluar, ja kanë dekurajuar Partinë Socialiste. Po Partia Socialiste komandohet nga ata si ai përdhunuesi që tha do ta shikonin zgjedhjes, duke i merrë urdhat nga ata, nuk i merr urdhat më nga pjesa më e mirë e Europës dhe Amerikës. Do të ndalemi fillimisht, do të ndalemi pikërisht tek kjo që sapo tha zoti Vasili. Ka pasur sot një deklaratë për mediat nga Gjisela Maloku, e cila i ka bërë thirrje në një farë mënyrë opozitën të lënë të qetë atë dhe familjen e saj, pasi e gjithë historia e saj është përdorur politikisht. Ka përmendur këtu edhe zotin Berisha, pra ish kryeministrin e Shqipërisë dhe ish kryetarin e Partisë Demokratike. Çfarë komenti keni mbi këtë? Kam asnjë koment për këtë. Nuk kam koment, jemi vetëm, është vetëm kaq. Kjo çështje, me që është një çështje debatuar, vurin provë shtetin shqiptar, provoj që shteti shqiptar dhe drejtësia, policia e tjerë u investuan drejt mbulimit të çështjes, pra mbulimit të dhunës, ndonëse e patën të shkruar, të avullin, patën më kollaj të sakrifikojnë kolegun që hetonte sësa përdhunusin, pra njësh shteti, u bë me përdhunusin, nuk u bë me viktimën. Nuk më intereson fare as emri i viktimës, as gjë fare nuk më thot gjë. Mund të jetë, mund të quhet Gisela, mund të quhet Adelina, mund të quhet çfarë doj. Së pari, së dyti do them ti gjë tjetër. Sot lexova para pak çastësh, pata mundi ta diskutoja jashtë kamerave me ju, një artikull shumë të mirë të zërit Amerikës, i cili thot fare qartë. Ekspertiza mjekologjore ka mbërthyer dhe mbas denoncimit, përkundrejt çdo lloj gjëje që është inskenuar, ai djali ndodhet në burg. Në rast se çdo gjë është e rrem, ai nuk ka pse rrim burg. O njëra, po tjetra. Pra nëse djali është në burg, do të thotë që shteti funksionon, arrestohet edhe një djalë të vërtetë. Jo, fal. Fal. Mos merrem me këtë lloj artifici. Po merrem me lojën po e quaj mediatike dhe fakte. Thashë dhe njëra tjetër të më ndjekësh. Shteti nuk funksionoi, momenti që skandali u zbulua, po. Ai djali ndodhet në burg. Për arsye se çështja u bë publike. Po. Pyetja për çdo qytetar që ndjek mua me ty do thoshin nëse çështja do bëj publike, kjo problem do hapi. Për dhunusi do ishte i qetë, edhe kjo vajza mund të ishte kërcënuar apo kërcënuar punën e saj, nuk ka asnjë rëndësi çështja e saj, por ama shteti përpara denoncimeve që ndodhin tavolinë mbylli syt dhe mbylli çështjen. Pranoi që të sakrifikonte edhe një koleg që tikte tutje nga Shqipëria për këtë gjë. Çfarë ndodhi? Ndodhi kjo gjë. Kështu që çdo lloj deklarate mtejshme lidhur me këtë çështje dhe çdo lloj inkriminim nuk është inkriminuar. Opozita ka pas vetëm një pozicion. Deklaratat e bëra publike, i ka mbështetur. Nuk i ka bërë opozita, i ka bërë një oficer i policisë. Ka prur fakte, mbas fakteve ndodhen ca arrestime. Kjo është situata. Të tërë tjerat janë llafe, janë dëngla, janë butaforira mediatike, këto janë fakte. Ekspertiza mjekologjore u provua nga disa kolegë mi që janë njerëz të respektuar, kjo është e vërtetë. Mbi këtë nuk dal dot, nuk do të gjej gomardhëqjet e Tiranës tash përpara ekspertizës mjekologjore. Se ka hall kryeministri do marr një opozitë hallin. Është një denoncim që ka ardhur nga një oficer policie që ka punuar në policinë e drejtuar nga rilindja e Edi Ramës. Deri në momentin që s'kishte denoncim, ky policia që një njerëz i rregull normal, s'kishte nuk ishte problem për këtë. Megjithëse i ka shkruar ai. Edhe kryeministri për kërcënime të gjitha. Në momentin që çështja u bën publike, pra që është problemi i shtetit që funksionon, këtu filloi kriza, këtu filluan klithmat, filluan ulërimat, filluan dënglat e Edi Ramës dhe budalleqet e ankthet e mthet tash. Ç'të merrem unë? Është gjetje e Tiranës, si të dëgjova pra Gronxhafën. Çfarë ta pra Gronxhafën? Ka pasur zhvillime gjatë. Po çfarë zhvillime ka pas? Ka pasur zhvillime që gjykata ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg për Albert Veliun dhe natën e tij Fredi Alizoti. Mbas kujt? Jo se u pyesu, mbas të ekspertizës. Po pra, mbas të ekspertizës. Çi ka ardhur para pak ditësh? Po. Ha? Mhm. Ka ardhur para pak ditësh ekspertiza. Po si ka ardhur para pak ditësh? Po ky këtu. Ja ku e keni ju? Ja ku e keni? Je bjen kamerave tua. Unë e kam marrë mbrëm përgjigjen analizës shkencore të kryer në një ndër laboratorët më serios të botës. Ky ka marrë analizën... Kjo e përgjigje më mjafton. Ky burri këtu... Deklarate pak më e më parë. Ky burri këtu... Falë, të mërëj.
e ka dhënë këtë deklaratë në 18 maj, 4 muaj më përpara. Çishkë, ky është me zotin nga prokuroria. Çka prokuroria që i duhet 4 muaj për të bërë një ekspertizë dhe në Angli ku e pas kanë çuar këta anglezët që kanë kaq pas zot duan 4 muaj, ky ka bërë brenda ditës thot. 18 maj, për fjalë e tij besoj. Nuk akuzohem dot për manipulim në YouTube e ka marr aty ku ka qenë. Edhe ka dhe një dëshmi. Pra ky ka marr 18 maj. Çuditërisht pas asaj deklarate, pas këtij manipulimi, vllai i ministrit i Kumburg. Ministri shumë më korrekt se sa ky në një media tek një kolegu juaj, se Volballa, po hon që po të rinte këtu do të shkonte në burg. Po rregull, këto nuk janë të opozitës, po. Si janë të opozitës, po janë të këtyre. Ky është i paditur se thotë 18 maj thotë nga bre ekspertizë, çka ekspertizë ka bërë ky? Po ky s'kishte material në dorë, s'kishte një kaset, ku e gjeti kasetën ky? Edhe edhe në Arta Marku. A mirë, atë duhet vend të dy në burg. Ky s'e ka pasur. Megjithatë, kësaj Arta Marku do të ndeshën 4 muaj. Ky do të ka bërë një, e kanë bërë që 4 muaj përpara. Kuptoni ç'është shteti është ky? Ky do zoti ndajm për makëmës aty oficerit policisë. Ky bën prokurorin, bën hetusin, bën gjithë çfarë, ky është marrosur. Ora si ka për partia punës këto, po e them. Si vini ri, s'keni jetuar në atë kohë. Ora s'ka për Enver Hoxha të bënte prokurorin dhe hetusin. Ora mirë keq është ç'i bënin, po i bënin ç'i gjinda role. Ky do ti do të ndajm makëmës, ekspertizën e kanë bër vetë. Ke dëgjuar kryeministin thotë para ekspertizën vet, ti në çështje në hetim. Ti kishe filluar hetim për atë çështje. Po. Në atë kohë u pretendua që ishte Sajesk, ishte modifikim. Po pse iku? Pse e morën me vrap? Ishte i lirë vllai ministri vajti u fut në burg. Pa u fut në burg. Po pse? Po ti ishe që s'kisha asnjë problem se do futej në burg. Do rrinte këtu dhe ky është një manipulim, një bam bam bam, shkon deri në fund. Këto ofendojnë logjikën edhe inteligjencën më minimale të njeriu të më zakonshëm tash. Plas nëse do kemi respekt për vetë, nëse kemi respekt për vetën, pse na jep 5 lekë pushtetit, mund thon, po thot njeriu çdo lloj gomar llogu, po kjo është fare trash. Pavarësisht kundërshtive edhe sunëve të ndryshme politike, zoti Vasili, besoj e kuptoni edhe ju që shpifja, qoftë nga politika, por edhe nga segmentet e caktuara të medias, ka arritur nivele shqetësuese, duke bërë pjesë portaleve të cilat pas një lloj kriterii sulmojnë një personazh caktuar, e denigrojnë atë në mënyrën më të padrejtë mundshme, por gjithashtu edhe në media serioze ka kapur nivele shqetësuese. Kryeministri i Shqipërisë ka propozuar edhe një paketë antishpifje. Të mos ndalemi selbësisht tek ajo që ka thënë Rama, por mendoni se duhet një paketë antishpifje pavarësisht kush e propozon në Shqipëri? Së pari njeriu që çpif. Që çpif. Dhe ka ngritur institucionin e shpifjes në Shqipëri, quhet Edi Rama. Tani ju do përpiqeshni, nuk unë po ju paraqyjoj më së koti të më kundërshtoni, po t'ju bëj një pyetje. Po a ke qeshur juve të paktën? Paktën për qeshur keni qeshur. Këtu s'mohoni dot që keni qeshur. Keni qeshur me Grizeldën juve? Me barrën imagjinare të Grizeldës, të dashurës së Elvis Trosh. Çfarë ka qeshur populli se ka qeshur për partinë? Po, qeshur për partinë. Nëse do të hymë për qeshur. Më fal, mos më fal, po marr një fakt konkret publik. Nëse ke një fakt konkret publik, më thuaj. Nga partia juaj edhe nga partia tjetër. Jo, s'ka fakt të tilla. Jo, Grizelda nuk ka. Jo, fal. Jo, ti ke marr, ta marroj çik idenë dhe pastaj bëj detyrën tënde që ti bësh gjithë partitë një lloj. Kjo çështë e kësaj Grizeldës, në trupi pa dëgjuar, se ti mbasë keni memorë të shkurtër jo, po unë se kam. Memorën e kam shumë gjatë dhe kam shumë saktë. Ti ta dish, kjo çështje, ne kur kemi vajtur edhe në Bruksel, kishte vajtur deri në majat më të larta të Brukselit. Nga reporteri i Shqipërisë Tanja Fajon, tek reporteri Fyle, tek drejtori i Gjerimit Fyle, tek gjithë që ka ndodhur. Dhe çfarë ishte kjo? Kjo ishte një vepër atyre që teknologjinë e shpifjes e kanë kthyer në art. Rregull. Tash këtë që vura unë me video, tani që thotë unë nga bëra radio përgjimin. Kjo është një çpife kundër opinionit publik, sepse gënjen. Rregull? Gjitha këto gjëra, tha për ato djalin tjetër që s'është s'ka faje për dhuruesi, faje ka e përdhunuar, tha, ai vetë në burg. Pra, çpif, krye çpifsin e kemi për qeverisë. Po çka çpifsin dor? Çpifsi ka prokurorin dor, ka drejtim dor. Dhe kjo që do të thotë, kështu që çdo lloj pakete, çdo lloj këllire që nxjerr nga duart, s'është asgjë më shumë sesa konfirmon atë që është dhe thotë, deviza është kjo, unë do çpif, ju mos thoni as të vërtetën. Pasi opozita nuk ka bërë asnjë çpifje, ka për vetëm fakte të cilat janë ulur në tavolinë. Fakte të dhëmbin. Po dhëmbin çfarë bëjmë ne? Se ndihmojmë dot. E qartë. Zoti Vasili, edhe një pyetje të fundit, në fakt nuk ka lidhje me asgjë se çfarë kemi diskutuar deri tani, po për të përqendruar tek zgjedhjet lokale të vitit 2019. Është folur se kandidati i opozitës për Tiranën mund të jetë nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Shkurt me një fjalë se jemi në limitet kohore. Nuk ka asnjë diskutim për asnjë lloj kandidature dhe asnjë problemi kryesor që kemi mbi gjitha për cilën ndodhem sot në studion tuaj dhe kam ardhur, pasi kjo ka qenë ftesa që bëm, është për të çliruar këto zgjedhje nga kriminalizimi. Që të shkojmë të legjitimojmë dhe të pa pastruar zgjedhjet. Çfarë zgjedhje do bëni për çka kandidatësh do flasim?
apo që nga 20% që thotë Këshilli i Evropës të vijë në 45%. Faleminderit shumë zoti Vasili që ishit me ne dhe diskutuat për gjitha zhvillimet politike. Faleminderit juve për mundësinë. Të nderuar televizionistë, ishim në studio me kryetarin e grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim, zotin Petrit Vasili, diskutuam aktualitetin politik dhe jo vetëm. Faleminderit që na ndoqët, bashkë ndahemi këtu.